Përshëndetje, ku do qeni dhe na shikoni. Jemi nxënës të shkollës fillore komunale Drita, fshati Rashqe, komuna Saraj. Dhe na udhëheq arsimtari Nuri Hoxha. Në këtë emision kemi përgatitur poezi, pjesë teatrale, aforizma, fjalëturta popullore dhe vallëzime. Emisionin do ta fillojmë me një vallë moderne e cila titullohet Bang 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 ta përcjellim vallëzimin. Tratana Lari do të recitoj poezin Fshati Rashqe të shkruar nga arsimtare jon, ti dëgjojmë vargjit të kësaj poezie. Fshati Rashqe gjendë në dërven, në afërsi të fshati shqiet ma lizheden, fshati in me madhësi i pari, në fund të fshatit kalon vardari. Ki fshati bukur shumë i reguluar, me shtipit të reja dhe me rrug të asfatuar, fshati i bukur me plot i eshi, gjithse i numbrojmë në bishtate që shtëpi. Banorët të fshatit të kënaqur janë, shkolla nënveçare dy xhamia kanë. Në fshatin tim jetoj me shumë shpresë, asje nuk largojnë derisa të vdes. Jemi klasa 5A2 dhe duam që të tregojmë se çka kemi përgatitur nga arsimtari për të gjitha lëndët që mësojnë nga plan programi, duke filluar prej gjuhës shqipe e me ratë.
Dëgjoni me kujdes, ajo që punot në praktikë zbatohet. Fillimisht fillon Abulona Qilafi, gjua shqipe. Dëgjoni me vëmendje se çka mësojmë në çdo lëndë në veçantë. Unë gjuhën shqipe shumë e dua, se shumë gjëra kam mësuar, mësova shkrimin dhe leximin, çdo përmbajtje zgjatem kuptimin, poezi të bukura vetë shkruaj dhe i mësoj si artiste i recitoj. Njohuri gjuhësore kur mësojmë, shumë mira i dallojmë, për fjalitë ku mësuam, definicionin i ja treguam, edhe për foljet mësojmë, në të gjitha kohët i zgjedhojmë, lektyra shkollore kur punojmë, trurin me dituri e pasurojmë, personajit të lektyrës shumë i ridaloj, arsimtarit kur jas qaroj, në fjalë të panjohura kur hasim, arsimtarin shpejt e thrasim, a i me njëherë në sqaron, ata e kemi të vetë mi shpres, prandaj dua ta përshëndes, si vjetë prej ti kemi munda, emri Nuri Hoxha e ka. Ja se vikam isra të nalari na makedonski jazik, qitame i pishuvame, uqimi novi zborovi i pomal kura s'ka zhuvame. Za i menki i pridavki, uqime nije, poro ti broj, se usu glasu vatije. My name is Selma Hoxha, unë adhuroj gjuhën angleze, në Kanada e kam një teze, ajo atje më ftoj anglishtën ta mësoj, arsimtarën do të pës disa fjale në anglisht radhis. My name is Selma, I have 10 years, I'm studying in elementary school Trigda. Nuri Hoxha is my teacher who study every day school, and my teacher of English language is Emine Kovaci. Quhem Bjonda Berisha, matematikën adhuroj, sepse në fillim, numrat mi mësoj dhe dit i krahasoj. Numrat deri një milion e di, kur i them, s'ma vjen mërzi, me mbledhjen kur punojmë, termat i mësojmë, pre mbledhësi të parë dhe të dytë, shumë më fitojmë, edhe me zbriqje punojmë, prej të zbriqme dhe zbricit, ndryshimi fitojmë, edhe me shumë zim punuam, pre shumë zuesi të parë dhe të dytë, prodhimi fituam, edhe pjestimin do t'a zhvillojmë, prej të pjestueshmi dhe pjestuesit, hersin do t'a fitojmë, këto terma kur si harojmë, trupa geometrik do t'i zhvillojmë, së pari vizaton, formulat e tyre ti mësojmë. Aty do të gjejmë gëzimin, kur do t'ja gjejmë perimetrin dhe vëllimin. Unë në quem Rahim Hoxha, shoqeri në silën të adhuroj, arsimtari në orët e para me adhe unë tonë në njoftoj, dhe shumë mirë ti të kufizoj, në veri kufizoj me Serbinë, në jug me Greqinë, në lindje me Bulgarinë, në perëndim me Shqipërinë, dhe në veri perëndim me Kosovën, para dhe unë tonë kur zhvilluam, edhe simbolet i mosuam, stema, flamuri dhe himni, një ashtu edhe me malet e reja dhe të vjetra unë njoftuam, si dhe për pasurita e tyre mosuam, pasurita e tyre shumë i ridi, nga druri pyllit ndërtojmë shtëpi, drurin edhe për mobilet shfrytëzojmë, shtëpit tona i zbukurojmë, shkollën me orendi e regullojmë, mësojmë edhe për liqene natyrore, atje do t'i kaloj pushimet verore. Quhem Fatime Gjureci, shkenca natyrore më pëlqen, arsimtare orën e parë kure fillon, definicioni na e tregon, dhe mire në mend e mbajmë, natyren e të vdekur dhe të gjallë ndajmë, për vetit e tokës nga ka mësuar, dhe kur s'kemi me i haruar, edhe lojt e tokës shumë i ridi, kur i them s'më vjen mërzi, edhe unë i dhajrin a i ka mësuar, se për këto s'munde me jetuar, më vonë edhe për njerine do të mësojmë, organet e trupit do t'i numërojmë, trupin mirë duhet t'a ruajmë, që në jetë mos të vuajmë. Quhemi Linda Stafa, në shekullin 21 jemi, kompjutorën në dori kemi, kompjutori kush e zbuloj, perendia leta në gradoj, sepse punën a letësoj, në bajin divizatoj dhe në gjyrosi, punë në qpeti sosi, në tolkit luaj dhe nuk vuaj, në vorë shkruaj dhe printoj, punën ti me letësoj, në Excel hisa her, me satare në dimenzjer, internetin e mësova, me shumë shok unë njoftova.
Quhem Arlinda Shtrajku, orën e arsimit teknik kur e filloj, ide të reja krijoj, së pari mati pastaj vizatoj, vizatoj pa gabime dhe me matje, në punimet e mija nuk ka luhatje, punoj maketa për soli, së pari kam punuar shtëpi, edhe punimet e tjera kam punuar, por së pari kam menduar, kam punuar aeroplanin, tash me vete bananamin, arsimtari kur e kontrolloj, aj mua s'më besoj, më pyeti kush të ndimoj, i tregova pa përtim, më ndimoj vëllauim. Quhem Rekibe Mazlami, orën e artit figurativ kur e filloj, ide të reja krijoj, pastaj filloj të vizatoj, në artja më e mira, pre ngjyrave kryesore, fitoj shumë ngjyra, në punime jam e para, me nxënës të rritur bëj gara, në shëtitje ku shkoj, çdo gjë e perceptoj. Kopshtin zoologjik kur e vizitova, te majmunët u ndalova, mora lapsin me vizatue, majmuni më shiqonte mua. Ai rinte sikur të di, unë vizatova pa vështirësi, bloqet nuk do t'i haroj më kur. Donjëherë vizatojmë edhe piktur, edhe me plastelin njerës kafsh modelojmë, prinderve krua tregojmë, ato nuk na besojnë se kaq mirë modelojmë. Që e Fatime Xhika, orën e arsimit muzikor me padurim e presim, për notat mësojmë, në fletorët e pentagramit i shënojmë, me melodi këndojmë, këndojmë më këngë me melodi dhe instrumenteve shumë bukur ju bi. Këngët popullore dhe zbavice i adhuroj, me knasi i ndëgjoj dhe shumë mirë ti të valzoj, ditë këndoj edhe si shpati, këngët e ti i këndoj me knasi. Unë e quhëm Ubejt Ismani, në salët e arsimit fizik kur shkojmë, ushtrimet të ndryshme ushtrojmë, trupin e forcojmë, kondicion fitojmë, klasa jon është e para, në futbol kur bëjmë gara, gara bëjmë edhe në vrapim, por më i mirë jam në notim, shumë mirë në notoj, se verës në lumë shkoj, të rëdita në ujri dhe hargjoj energji, energjin dhe ta këthim nëse organizmi mirë ushqim. Çdo fshat është i rrethuar me male e fusha dhe bukuritë që na sjellë natyra. Nxënësja Remzie Krosi do ta recitoj poezin Fush moj fush të shkruar nga Nehatja Hiu nga fshati Orizare i Kumanovës. Do të dëgjoni edhe poezi tjera nga ky shkrimtar që ka shkruar mjaft poezi për fëmijë, ku do t'i dëgjoni në vazhdim. Fusha moj fushë, fushë moj fushë e dashura fushë, Samira të ri Gjerdani në gush, të përshëndet drisëra në gjdo anë, e ti me dashuri në zemërin banë. Fushë me fushë e dashura fushë, fustani i gjelë për të me lule të mbush, të përshëndet flutra në livadhe, e në pyllë ketra sorkave. Fushë me fushë e dashura fushë, Samira të ri Gjerdani në gush, të përshëndet bujko e zemra i gufon, e ti me bustjeshi në sy shikon. Një grup nxënësish kanë përgatitur pjesën teatrale Halili dhe Hajria. Djema, mos haroni rojën dhe mos abitni pas plaçkës. Çdo rrezik të më thuhet me një herë, a u vranë të gjithë? Nuk ka tepruar asnjë përfare. Hajrie, ku e ke burin? S'kam burë. Ku është të vetë arsyna? Se i doni? Duam t'ja marim hakun Halilit. Duam t'ja kutim kryen. S'është nevoja ja bejta shaga. E brave? Po. Atëherë gjaku ju mua. Jo krejt, shpejm gjetë plaku. Edhe çfarë kam mbetur mua? Halili ka thënë mos të përkon fëmia në djep. Mbret mendjen. Më duket se djajtët e kanë pushtuar sonte trupin ton. Qëndro burrërisht. Burrat e kanë gjithmonë me burra. Jo, më falni, më gjikoni s'të doni. Por unë do të këpës njën që më zëfitin. Bish më quani, drejt më quani, hakmerem kundër tratisa. Baja lidhje, më është të tërbohar sonte. Më leshoni dhe kjo dëmtoj. Hajri e motër të flaqin sytë. Mos u çuditni, sonte ka fuqi, sa që do të rëpus kulmin themel këtë shtëpi, këtë fëmi, se për ka zot. Hajri e motër, më tregosh për një të plaku, qëfar të bëju në tashti. E atë të bu. Po, më bu. Po, ti e bije e maleve tona, ti e duke na bërë bish. Bish e maleve tona gjarëpërin për ata dhe të jemi.
Kështu të parit tonë kanë mbrojtur tokë e zakone. Neve duhet të na përket çdo gjë që duhet. Shpendi të baba, a mund të të përqafoj dhunën një herë? Pse bëj? A më bën një amanet? Çfarë amaneti? Ta qësh këtë puthjen time, shtëpi për shtëpi, katundeve tona, potbura, kalamajt, gra e plak, e thua ju së uaqon hajria. Puthlisat në përpil shkëmbin, e thua ju së uaqon hajria. Merini këtë zemrën time, preni në thërime, thërime, e shpërndajni në përmalet tona, e thua ju së hajria dhe të ri, gjithmonë me ju. Jo, pjashtu, jo, mbajeni dhe ma do të ambyz vetën. Më lëshoni. Bi, ti duhet të jetosh. Në fytyrën tënde, po shoh Halilin të gjatë. Jo, Halili ishte i fortë, po si malet tona, Halili mban të amaneti. Ti nuk do të vrasësh vetën, ky nuk është zakoni yni, Halili nuk thon të kështu. Si të jetoj shpengje të plaku. Si kulqedër për turkun, e si nënë për malet tona. Mos të përkund familja në djemë, hajrije motër, mos e bëj këtë kopë. Të vish me ne hajrije. Qaku i valezërve tona, nuk mirët me një të thënë. Ne do të marim shokët dhe do të luftojmë. Eja me ne, hajrije. Forca e krahut. Ne do të shpëtojmë katunde si shpëtoj Halili. Të vrasim armikun si vrau Halili. Eja, hajrije, eja. Të ti që shtëpia, kështu ka thënë Halili, ngur mbi gur mos të jetë. Djema, vërë një plakën shtëpisë. Ashtu, sa bukur, zjarë për jashtë, zjarë për mbrinda. Kështu sot është jeta jote. Do përgjigje ka pse. Nxënësja me Vlude Mazllami do të recitoj poezin Pse. Pse, pse vishken lullet në pranverë, si të mbetet kopshti pa ngjyre pa erë. Pse të vishken lullet kopshti s'ka më ngjyre, pranvera pa lulle nuk ka më fytyrë. Pse të vishken lullet plot aromë, po të kopshtet tona kush i zbukuronë. Dikush titullohet kjo poezi, me vëmendje të dëgjoni vargjet të kësaj poezie që do ta recitojnë nxënësja Fatime Xhika, Dikush. Dikush nuk ka bukë kry për të ngjy, dikush luan biços me zepi raki, dikush dridhet nga të ftohtit e uria, dikush tëndet nga vallja e dollia, dikush kërkon të ketë në çan një abetare, dikush parat i hum në përkumare, dikush nuk ka gëzim e fëmiri, dikush ka dëfrim pa kufi, dikush thur ëndra të bukura natë e dit, dikush prej tyre është mërzit, dikush është lodhur me vuajtje e mundime, dikush është ngopur me dëshira e gëzime. Val, a thua ka më kejt në bot, kur jeta nuk shiohet nga të gjithë e njëjtë dot. Nxënësit e kësaj klase kanë përgatitur fjalët urta popullore të dëgjojmë me vëmendje, kur nxënës Nazmi Bakiu do të na tregoj se çka na mësojnë fjalët urta popullore të dëgjojmë me radhë. Fjalët e urta janë krijime të shkurta popullore, në ta shprehet përvoja jetësore e të mosharve e cila duhet të shërbej si mësim gjeneratave të reja. Ndryshe qohen edhe proverba. Fjalët e urta zakonisht që përbëhen për dy pjesëve, që ndajnë me presje. Ja disa fjalët e urta nga moshatarë temi. E mira do gjohet larkë, e keqa edhe më larkë, njeriu sa ronë mëson. Dita e mirë duke qenë e mëngjes, koka që së dëgjojnë më shumë pëson. Kush ja bën varin shokut bie vetë brënda, mendja pa diturin nuk ka fort bukuri. Njerëzit duke mësuar janë që të të ruar, ai që nuk mësën një të neze se shikan. Pa pasur dituris, kjojt njëri, ka liri që ka buk, nuk e ngre kokë lartë, a që është fëllë delë mbi të gjithë shokët. E vetë një rukë që dhe qonë dituria është puna, mësën sa i rikë këtu plakës ke dobi. Ta është të ambër për të gjithë ne e në veçanti për fëmijët. Ta dhe gjërë me poezin ka nxënësja Ferite Tanallari, sa e ambër në duke tjeta. Sa e
ëmbëla duke qeta, sa e ëmbëla duke qeta, kryeton i lirë në tretë e veta. Sa e ëmbël është e sa e mirë, kur atë e shjon njeriu i lirë. Sa e ëmbël është jeta në liri, kur atë e shjon edhe i vogli fëmi. E ëmbël, ëmbël është jeta, kur të lira jetojnë edhe flutra dhe bleta. Sa e ëmbëla duke qeta, kur edhe valet janë të qeta. E bukur na duke shojet, kur çdo kush e shqipton fjalën e gjuhën e vet. Fëmijët e botës duan të rriten pa breng e hale dhe të shkojnë në shkollë, të jetojnë në qetësi e liri. Xhinësja e Mini Ismani do të recitoj poezinë Ne Fëmijët. Ne fëmijët dëshirojmë të kapemi në një valle, të rritemi pa brenga e pa hale. Dëshirojmë ti mësojmë shkollën abetare, ti mësojmë vjeshat e shkruara në vargje. Ne fëmijët dëshirojmë të shkojmë në shkollë, të rritemi me lapse fletore në dorë, dëshirojmë gëzim e dashuri që të jetojmë në paq e liri, duam buzëqeshëm fëmirore, duam dashurim prindërore. Xhinësit kanë përgatitur disa aforizma për suksesin, ti dëgjojmë më radhë. Aforizma për suksesin, evito në mënyrë parimore, çdo gjë që të pengon të arrijësh suksesin. Pa qëllim nuk mund të bëhet kur fare koncentrim, kurse pa koncentrim nuk ka sukses. Ose është, ose fol e deklaron diçka më të mendës ose eshtja. Më mirë është të jetosh në të tashmen, se sa të durosh për të ardhmen, ose përsëri të zgjedhish të kaluarën. Kur do të bësh diçka me seriozitet, atëherë nuk ekziston të thuash asgjë që nuk mund të arrihet. Armata e mësuesit është e vetmja armatë e cila civilizimin mund ta njeh pa frikë. Është më rëndësi të besoni se si do të realizojmë qëllimet tuaja, sepse në këtë mënyrë durimi që është i domosdoshëm për të arritur qëllimi bëhet i fortë dhe i madh. Ai që ka vetbesimet të vogël edhe pak për të arritur. Sa më shumë vetbesimet të keni, aq më shumë do të arrijmë. Idenë e plonë mbi sukseset tuaja do të krijoni nëse të gjithë atë që sinoni, madje deri te intezina më të vogël, keni parasysh më tani keni arritur të gjithat. Detyra e çdo njeriu që sinon suksesin duhet të jetë përmirësime dhe ngritja e aftësive të koncentrimit. Suksesi duhet të linë në ratë të parë, në ide, ashtu si kundër që ka lindur në ide dhe çdo gjë që ka bërë njeriu me dorën e vetë. Teprimet për herë janë të dëmshme. Njeriu i sukseseve nuk është frikacak, por i kujdesshëm. Nëse në mëngjes e fillon ditën të vetme të ndjeshme, ajo për herë të ju sjellë sukses të plot. Suksesi nuk vjen nga jashtë, por nga brenda. Karakteri është ai i cili sjell nga dhënimin dhe shkatrimin. Njeriu vërtet i suksesit nuk është karrierist, i cili rëmbet sa më shumë vete që të pasurohet, por është njeriu i cili me suksesin e vet u shërben të gjithëve. Kush ja solli dhuratën pranverës? Xhinësi e Mir Duraku do të recitoj poezin Sotit lindjen ka pranvera. Sotit lindje ka pranvera, sotit lindje ka pranvera, dhuratë e bari sjell dyshera. Sotit lindje ka pranvera, eldallën dyshat e faleja. Sot kremton pranvera bukur, në pranë të lules ullet një flutur. Unë në ndronë ajo me gëzim, dhe livadhe pëthurin të blertim qirim. Sotit linje ka pranvera, marim ledhin dhe dëshera. Për dit linje në saj, ka nga bilbilit buron nga zemra. Sot të valet ndyle bukuroshe, edhe në përkotra gjelbëroshe. Ka dit linje pranvera jon, në fes vëglushe tifton. Disa nxënës kanë përgatitur pjesën teatrale Misi dhe Misteri klasës, ti përcjelli me vëmendje. Shoko, ju kërkuat që sot të zgjedhim
mysin dhe misterin e klasës. Së pari do të zgjedhin misterin e klasës. Për parasi, kanë vajzat. Ata do të votojnë se cili djalë është më i bukur. Unë mendoja se misteri klasës duhet të jetë Agoni. Pse? Sepse ai vishet bukur, sy të kaltër, shtatë të lartë e tjera. Jo, unë mendoja se më i bukur është Terezarti, sepse ai ka sytë ngjyrë kafe, flokët i ka të gjata e të zeza dhe i rrin shumë bukur. Mira Erza, ti gjithmonë dëshiron të bëhet ashtu si shton ti, por nuk është ashtu, sepse Rezarti fytyrën e ka me pika dhe veshin e ka pak si të kafshuar. Mjaft më Dafina, se kjo kalimo në ofendim, po të fillojmë të shojmë e mendojmë ashtu, atëre dhe Agoni ka hundur majuce, është i shkurtur dhe flokët i ka të kuqe që nuk i ngjan një djaloshi. Po si, ti tani flet nga Inati, sepse Agoni nuk ti tregon detyrat në matematik. Po pse thua kështu, ti tani flet nga Inati? Hë, shia, a nuk është edhe pak i trashë? E hajde dhe, ne nuk do të hamë as buk, sepse do të bëjmë misterët e klasës. Tani do të shkruajmë dhe emra Agon dhe Rezart. Dhe djemët e klasës do të votojnë se cila vajza është më e bukur. Unë mendoj se më e bukur është Liza. Ajo i ka flokët e zeza, të gjata dhe të pastra. Ajo është e gjatë dhe hollë. Një tjetër, unë mendoj se më e bukur në klasë është Anita. Ajo është zeshkane, flokë ngjyra kafe, sy të theksuar me shtatë të plotë. Jore, Anita qenë ka më e bukur se Liza. Po Anita e ka hundën pa quke. Po Liza është me pika në faqe. Mjaft tani, se kjo kaloj në ofendi. Jeni bërë si kur kratë e këqia. E që farë ndohë përni? Që ndohë të nësë, unë ka jashtë dhe ljova se ju dëshironi të zdini më të bukurin dhe më të bukurin në klasës. Të propozuar ishin Agoni, Rezarti, Liza dhe Kimetja. Ju më sve se Kimetja, por Anita. Mirë, Anita, fikse pari u kriterët i keni gabim, po pse? Ja u athe më suesja, gjdo fëmi është e bukur, nuk ka fëmi të përkryer. Njëri do të ke një gjë tjetër, e tjetëri një gjë që dalon prej shokut. Por, bukuria tek ata fëmi që janë të edukuar, të sjellshëm, punëtor, është më tepër e theksuar. Kush i plotson këto kushte i plotson vullneti, nuk ka asnjë mungesë, të gjitha notat i ka pesë, i pastër i edukuar, më shumë punë se sa llafe, dhe shumë i shoqërueshëm. Por nga këto veti nuk i ka asnjëra vajzë klasës tonë, përveç se Diana, motra e vullnetit, ajo është e njëjtë me të gjitha kriteret e vëllait të saj. Në bazë të këtyre do të zgjidhni misin dhe misterin e klasës. A pajtoheni nxënës? Po! Prej sot e tutje, misi dhe misteri klasës tonë do t'jetë Diana dhe vullneti. Ne jemi misi dhe misteri klasës. Nxënësi Yli Krosi ushtron në klubin Karate Forca dhe do të prezantohet me disa ushtrime. Përgatitur një vallëzim të bukur, popullor, interpretuar nga motrat Mustafa, Nusja dhe Vjera, ta përcjellim vallëzimin. Thank you.
klasin gjeron. Drejtorin e shkollës dhe nxënësit të shkollës Drita. Mirupafshim!